Përshëndetje të nderuar teleshikues, mirë se erdhët në edicionin e Lajmet këtu në Televizionin Opinion. U mbajt mbledhja rregullt e kryetarit me drejtorët. 2000 certifikata kanë kërkuar në komunën e Prizrenit vetëm në janar. Qytetarët i kërkojnë për të ikur nga Kosova. Në Prizren ka ndodhur një rraje mes dy personave, njëri i thërur përfundon në spital. Themi zhvillimeve të ditës së sotme, kryetari i komunës së Prizrenit, profesor doktor Ramadan Muja, ka mbajtur sot takimin e dytë me drejtorët, ku janë marrë shumë vendime për realizimin e projekteve të cilat janë propozuar nga drejtorët. Në mbledhjen e sotme të kryetarit të komunës së Prizrenit me drejtorët janë marrë 31 vendime me të cilat lejohet realizimi i projekteve dhe nismave të ndryshme sipas kërkesës së drejtorëve. Zëllënësi i kuvendit komunal Lymer Berisha, pas takimit me kryetarin me drejtorët, tha se disa nga vendimet e marra janë të drejtorisë së shërbimeve publike. Kryetari i komunës ka lejuar që të merren 37 vendime, vendime këto të cilat vazhdimisht smetojnë që ta përmirësojnë cilësinë e jetesës për të gjithë qytetarët e komunës sonë. Normalisht në këtë konferencë shtypi do të selektoj disa prej vendimeve, cilat konsiderojmë që i adresohen qytetarëve të komunës sonë. Drejtoria Shërbime Publike ka kërkuar që të hapë një tender dhe të kontraktoj një kompani jashtë komunës për të mbikëqyrë dhe përcjellë cilësinë e punimeve që realizohen gjatë vitit 2015 në projekte ku Drejtoria e Shërbimeve Publike konsideron se duhet ekspertizë nga jashtë komunës. Pra, komuna hapet, jo vetëm inxhinierët e brenda komunës e përcjellin realizimin e një projekti të caktuar, por do të kemi edhe kontraktim të një kompanie me të vetmin qëllim që ta ruajmë cilësinë e shërbimeve dhe ta ruajmë cilësinë e projekteve të ndryshme. Drejtoria në fjalë po ashtu ka kërkuar që të realizoj edhe një projekt ku do të rehabilitoj kanalizimet, ujësielsin dhe në përgjithsi infrastrukturën e shërbime publike në komunën e Prizrenit me të vetmin qëllim që edhe kanalizimi, edhe uji pijes, rrjetet e tyre të jenë funksionale dhe në dobi të familjes qytetarëve të komunës Prizrenit. Vendim tjetër është edhe një kërkes e drejtorisë për të mbështetur financiarisht një organizatë qeveritare Finç, e cila merret me trajtimin e zëqve të komunës e Prizrenit dhe normalisht kryetari komunës me kënaqësi dëshiroi që së bashku me Finçin të organizojnë këtë eveniment që gjatë vitit 2015 edhe kjo kategori e faunës pra zëqë të kenë përkrahje institucionale edhe nga Komuna Prizrenit edhe nga organizata Finç. Vetej zëllënësi i kuvendit komunal Lymer Berisha veqoi projektet e drejtorisë urbanizmit dhe drejtorisë bujqësisë. Normalisht, projektet tjera cilat mund të vlerësohen është edhe ju e dini më parë që Drejtoria Urbanizmit dhe Inspektorateve ka rënuar disa objekte pa leje në rrugën Vesliklark dhe tani Drejtoria Urbanizmit del me kërkesë të kryetarit komunës që të realizojnë një projekt që ajo pjesë ose e hapësirë të kthehet në gjelbrim ose në oas të gjelbër dhe do të kemi vërtet aty një intervenim që do të shkojë në dobi të gjithë qytetarëve pasi që gjelbrimi dhe oazat e gjelbërta e oksigjenojnë mjedisin, e oksigjenojnë aerin në përgjithësi dhe janë luftues të mirë të smogës, tymit dhe ndotësve tjerë. Sot po ashtu nga drejtoria e bujqësisë kemi kërkuar që të hapet një tender për ndërtimin e pendes ujice në Grazhdanik. Me këtë pend do të ujitën edhe tokat bujqësore të fshatit Dedaj dhe konsiderojmë se kjo pend do të ndihmoj që bujqët e komunës e Prizrenit të Grazhdanikut dhe të Dedajve të marrin rendimente ose kultivime bujqësore të nivelit më të lartë dhe më nesasi më të mëdha. Në këtë takim, gjithashtu është lejuar themelimi i komisionit që do t'i ndaj bursat për studentët e dalluar dhe janë marrë dhe vendimet të tjera. Kryetari i komunës, profesor doktor Ramadan Muja, po ashtu, normalisht ka lejuar dhe formimin e një komisioni për konkursin për studentët, gjithësisht për bursat studentëve dhe nxënësve të komunës Prizrenit, dhe normalisht kemi kënaqësinë që ta njoftojmë opinionin publik, sidomos të rinjët, nxënësit dhe studentët e cilat kanë notat e larta dhe studiojnë në universitetet publike Hasan Prishtina dhe Ukshinotin Prizren, që
të aplikojnë në këtë konkurs për të fituar drejtën që të mbështeten nga komuna. Qëllimi I këtij vendimi është që të stimulohet I riu I ynë që të jetë sa më I shkolluar, më I emancipuar, të jetë sa më I civilizuar dhe ta ketë më të lehtë arritjen drejt realizimit synimeve të tyre për të mbaruar fakultetin dhe komuna prezent normalisht që për këtë politikë publike ka ndarë një shumë deri në 50.000 euro dhe më thonë për vitin 2015 dhe I inkurajojmë të gjithë studentët që të aplikojnë në këto konkurs. Vendime të kësaj natyre normalisht në mbledhjen e sotme kemi edhe një vendim me të cilin kryetari I komunës dëshiron që ta ngrisë cilësinë e transparencës dhe llogaridhënies dhe ka lejuar që zyra për komunikim dhe informim të hartojë strategjinë e informimit për vitin 2015-2018 dhe normalisht I ftojmë të gjitha organizatat jo qeveritare, mediat në komunën e Prizrenit, por edhe të gjithë qytetarët që vlerësojnë se mund të japin kontribut në këtë strategji, ne pasi të propozojmë të draft projekt të kësaj strategjie, sigurisht që do të nxjerrim në debat publik dhe së bashku me të gjithë qytetarët dhe të gjithë aktere të tjerë, cilët janë të interesuar, ta punojmë një strategji që do të jetë në funksion të dy sektorëve, edhe të komunës po edhe të qytetarëve, me të vetmin qëllim që edhe qytetarët po edhe komuna e Prizrenit të jenë të gatshëm që të shërbejnë qytetarëve tanë dhe kemi kënaqësinë që kjo strategji do të jetë normalisht e harmonizuar edhe me ligjet, edhe me rregulloret, edhe udhëzimet administrative me të cilat operon kryetari I komunës dhe gjitha organet tjera të komunës së Prizrenit. I pyetur se përse disa familje të dëshmorëve që janë përfitues të banesave ende nuk janë vendosur në këto banesa, zëdhënësi I kuvendit komunal Lajmet Berisha tha se disa banesa janë në përfundim dhe ende nuk janë kryer punimet, përkatësisht nuk është bërë ende pranimi teknik I tyre. Vetëm gjatë muajt janar, 2000 qytetarë Prizrenas kanë marrë certifikatën e lindjes. Zyrtarët komunale pranojnë si ky numër I shtuar I kërkesës për certifikata lidhet me ikjen masive të qytetarëve. Ikja e qytetarëve drejt vendeve perëndimore po vazhdon, edhe një treguese se kjo ikje është masive edhe nga komuna e Prizrenit, dëshmojnë të dhënat e administratës komunale në Prizren në lëshuarjen e certifikatave të lindjes. Drejtori I drejtorisë administratës Ilir Baldedaj e pranon se ditëve të fundit janë shtuar kërkesat për certifikatat e lindjes të cilat qytetarëve ju duan për dalje jashtë vendit dhe sidomos thot ai për fëmijët. Ai njofton se gjatë muajit janar është shënuar kërkesë rekorde për certifikatat e lindjes. Sipas të dhënave të kësaj drejtorie vetëm në muajin janar 2000 qytetarë Prizrenas kanë aplikuar për këto certifikata. Në administratën komunale gjithashtu e pranojnë se këto kërkesa për certifikatat e lindjes lidhen drejt për drejt me ikjen masive të qytetarëve, që për fat të keq edhe nga Prizreni numri atyre që ikin është I madh. Sipas disa informacioneve të pakonfirmuara, biletat për autobus ekzistues për Beograd tashmë janë të shitura për dy javët e ardhshme, që është indikator se edhe në ditët në vazhdim shumë qytetarë Prizrenas do të ikin nga Kosova. Në Prizren ka ndodhur një rrahje në mes të dy personave që përpasoi njërin nga të përfshirët në sherr ka përfunduar në emergjencën e spitalit rajonal për shkak të plagëve të pesuara nga thika. Rreth orës 8:10 minuta në rrugën Ysni Morina në Prizren ka ndodhur një rrahje në mes të dy personave që përpasoi njërin nga të përfshirët në sherr ka përfunduar në emergjencën e spitalit rajonal për shkak të plagëve të pesuara nga thika, sipas mjekeve. Plagat cilësohen të jenë të rënda, nga se thika I ka prekur mushkërinjë dhe se duhet intervenim kirurgjik. Në vazhdën e hetimeve të rastit, policia ka kryer hetime intenzive për arrestimin e të dyshuarve, I cili është I njohur për policinë, por I njëjti nuk është gjetur gjerë më tani. Ende nuk dihen rrethanat dhe motivi I rastit përveç se nuk është hera e parë që këta të dyshuar kanë pasur probleme të pasgjidhura në mes vete. Edicionin e lajme vazhdojmë me të tjera zhvillime nga vendi dhe rajoni. Kryeministri I Kosovës Isa Mustafa ka shkarkuar nga detyra ministrin Jablanović. Ai vendimin e tij e bëri publik në një takim me gazetarët. Kryeministri I Kosovës Isa Mustafa ka shkarkuar ministrin për komunitet dhe kthim Aleksandar Jablanović për shkak të deklaratave të tij fyese në adresë të nënave gjakovare, të cilat I kanë familjarët e zhdukur gjatë luftës.
Qeveria Republikës së Kosovës ka trasheguar shumë nga problemet e grumbulluara ndër vite që ka të bëjë me zhvillimin e ekonomik dhe nivelin e lartë të korrupsionit e krimit të organizuar, ka thënë kryeministri Isa Mustafa në një konferencë për shtyp. Kosova ka mbetur I vetmi vend I izoluar për të cilin zbatohet regjimi vizave, po ikin shumë qytetarë të rinj që kërkojnë shpëtim në vende të tjera. Kjo flet për një gjendje të rëndë, por edhe për probleme të tjera ekzistuese. Kemi mirë kuptim për këto probleme dhe kjo do të ndikojë që me programin qeverisës të zgjidhen këto probleme, por zhvillimin ekonomik dhe punësim më të lartë dhe luftë kundër krimit dhe korrupsionit, ka thënë Mustafa. Kryeministri I vendit thotë se është angazhuar dhe me komunat që të trajtojnë problemet e qytetarëve. Ndërsa shton se do të angazhohet po ashtu për integrimin e veriut dhe ndërtimin e urave të bashkëpunimit me të gjitha komunitetet, sidomos ato serbe. Mbështeti dialogun në Bruksel për çështjet që janë të diskutueshme me Serbinë për një stabilitet e që Serbia ta njohë pamarsinë e Kosovës, tha ai. Do të punojmë me të gjitha komunitetet tona që të njohin çdo pëllëmb. Kosova ta njohin si të tyrën, por jo që të diskutojnë për territorin ton e që janë çështjet e sovranitetit të Republikës së Kosovës. Zëvendës, kryeministri I parë dhe ministri I jashtëm Hashim Thaçi së bashku me ministrin e integrimeve evropiane Bekim Çollakun dhe ambasadorin Akan Ismaili janë pritur në takime të ndara nga senatori amerikan Chris Murphy dhe kongresmeni George Holding. Zëvendës, kryeministri I parë dhe ministri I jashtëm Hashim Thaçi me bashkëpunëtorët e tij gjatë takimit me zyrtarët amerikan ka diskutuar dhe për zhvillimet e fundit në vend dhe angazhimet e Kosovës brenda dhe jashtë shtetit. Zëvendës, kryeministri Thaçi gjithashtu ka njoftuar ata për funksionimin e qeverisë stabile dhe gjithëpërfshirëse, dialogun ndërmjet Kosovës dhe Serbisë si dhe për fokusin e institucioneve të Kosovës për zhvillimin ekonomik të vendit, ndërsa si e arritur është përmendur dhe situata e sigurisë në vend. Nga ana tjetër, Senatori Murphy ka përgëzuar zëvendës kryeministrin Thaçi për formimin e qeverisë dhe progresin arritur në Kosovë. Ai ka vlerësuar lart maturinë e qeverisë së Kosovës në përballjen me sfidat e brendshme dhe të jashtme, duke kujtuar vizitën e tij në rajon. Senatori Murphy ka thënë se ka parë sa është rëndësishëm për rajonin angazhimi vazhdueshëm I SBA-ve, sikur dhe prania BE-s, edhe SBA-ja të sigurisë dhe BE-ja duhet të mbesin të angazhuara në rajon, ka deklaruar Murphy për zhvillimet në Kosovë. Zëvendës kryeministri Thaçi ka njoftuar dhe kongresmenin George Holding. Në këtë të fundit, zëvendës kryeministri Thaçi ka diskutuar për procesin e bartjes së plotë të kompetencave në fushën e gjyqësisë nga institucionet ndërkombëtare tek ato vendore. Ndërsa kongresmeni Holding ka premtuar për krahje në këtë fushë duke theksuar se reforma në sistemin e drejtësisë në Kosovë do të vazhdojë të mbështetet nga SBA-ja. Pas Washingtonit, delegacioni nga Kosova do të udhëtojë për në New York, ku do të marrë pjesë në seancën e radhës së Këshillit të Sigurimit të OKB-s. Ministria për Dialog e Qeverisë së Republikës së Kosovës, Edita Tahiri, ka zhvilluar një vizitë zyrtare në Izmir të Turqisë. Atje ajo është takuar me kryeministrin e Turqisë, Ahmet Davutoglu. Gjatë qëndrimit në Izmir, ministrja Tahiri ka marrë pjesë në kongresin e partisë APO-s së qytetit të Izmirit, si dhe ka zhvilluar një takim të veçantë me kryeministrin e Turqisë, Ahmet Davutoglu. Ministrja Tahiri dhe kryeministri I Turqisë Davutoglu janë pajtuar për thellimin e mëtejm të marrëdhënieve në mes të Kosovës dhe Turqisë dhe të gjitha fushat e interesit të ndërsillt. Si dhe është konfirmuar nga dëshmëria Turqisë për të angazhuar në rritjen e njohjeve për Kosovën nga vendet të ndryshme. Në këtë rast u konfirmua se të dyja shtetet ndajnë vlerat përbashkëta euroatlantike dhe në këtë kontekst u vlerësua angazhimet serioze të Kosovës për fqinësi të mirë dhe bashkëpunim rajonal. Ministrja Tahiri falendroi kryeministrin Davutoglu për mbështetjen që Turqia po ja jep Kosovës në forcimin e subjektivitetit ndërkombëtar, duke lobuar në shtimin e numrit të njohjeve, po ashtu për përkrahjen në antarësimin e Kosovës në organizata të rëndësishme rajonale dhe ndërkombëtare, si dhe për rritjen e bashkëpunimit ekonomik në mes të dyja vendeve. Ajo tha se Kosova mbetet e përkushtuar për miqësitë e fuqishme mes të dyja vendeve dhe thellimit të marrëdhënieve të mira në të gjitha fushat. Nga ana e tij, kryeministri Ahmet Davutoglu I rikonfirmoi mbështetjen e parezervt e tij dhe shtetit turk për Kosovën dhe tha se do të vazhdojë të angazhohet për forcimin e marrëdhënieve në mes të dyja vendeve, duke paralajmëruar edhe një vizitë të shpejtë në Kosovë. Në raportimin më të ri të zhvillimeve tremujore në Kosovë, sekretari I përgjithshëm I Kombeve të Bashkuara Ban Ki-moon ka shprehur shqetësimin mbi migrimin e popullsisë nga Kosova.
Në raportin më të ri mbi zhvillimet tremujore në Kosovë, sekretari përgjithshëm I Kombeve të Bashkuara Ban Ki-moon ka shprehur shqetësimin mbi migrimin e popullsisë nga Kosova. Në raportin më të ri mbi zhvillimet tremujore në Kosovë, sekretari përgjithshëm I Kombeve të Bashkuara Ban Ki-moon ka shprehur shqetësimin mbi migrimin e popullsisë nga Kosova, ka mirëpritur konstituimin e kuvendit dhe qeverisë, si dhe ka dhënë një kronologji zhvillimesh për të cilat do të debatojnë dhe japin vlerësimet e tyre. Antarët e Këshillit të Sigurimit kësaj të premte me shkurt në takimin do të kryesoj sipas radhës njërin nga antarët e përhershëm të Këshillit të Sigurimit Kina, Kosovën e përfaqëson zëvendës kryeministri dhe ministri I jashtëm Hashim Thaçi. Raportet të daljes së popullsisë nga Kosova gjatë muajve të fundit janë një arsye për shqetësim, ka thënë sekretari I Kombeve të Bashkuara. Ai thotë se mirëpret përpjekjet e autoriteteve të Kosovës për të adresuar çështjen e migrimit dhe është inkurajuar edhe nga deklarimi për përmirësuar gjendjen sociale dhe ekonomike për të gjithë në Kosovë. Në raportin që përfshin periudhën nga 16 tetori deri me 15 janar, sekretari Ban Ki-moon thekson se pret nga autoritetet e Kosovës që të adresojnë sfidat e shumta me të cilat ballafaqohet vendi. Diversiteti I pasqyruar në përbërjen e qeverisë dëshmon për progresin arritur dhe kjo përbën një shtysë të re në përpjekjet për të ndërtuar një Kosovë multietnike dhe demokratike, thekson Ban. Për hapat e tjerë të rëndësishëm të qeverisë dhe kuvendit, sekretari Ban përmend miratimin e legjislacionit për krijimin në gjukate speciale, si dhe sugjeron vazhdimin e dialogut të lësuar nga BE-ja dhe zbatimin e dispozitave të marrëveshjeve të 19 prillit 2013, duke nënvizuar sidomos krijimin e asociacionit të komunave. Ushtruesi I detyrës së krye prokurorit të shtetit Syl Hoxha sot ka pritur në takim ministrin e drejtësisë së Republikës së Shqipërisë Nasip Naqo. Në këtë takim u bisedua për bashkëpunimin në mes të Republikës së Kosovës dhe asaj të Shqipërisë në fushat e sistemit të drejtësisë me theks të veçantë në sistemin prokurorial. Ushtruesi I detyrës së krye prokurorit të shtetit Syl Hoxha sot ka pritur në takim ministrin e drejtësisë së Republikës së Shqipërisë Nasip Naqo. Në këtë takim u bisedua për bashkëpunimin në mes të Republikës së Kosovës dhe asaj të Shqipërisë në fushat e sistemit të drejtësisë me theks të veçantë në sistemin prokurorial, ku të dy bashkëbiseduesit vlerësuan bashkëpunimin e deritanishëm. Ushtruesi I detyrës së krye prokurorit të shtetit ka njoftuar ministrin Naqo për organizimin e sistemit prokurorial të Kosovës me punën që janë duke bërë prokurorit në luftën kundër korrupsionit, krimit të organizuar, terrorizmit dhe të gjitha veprat tjera kundër ligjore. Ushtruesi I detyrës I krye prokurorit Hoxha ka thënë se përkundër bashkëpunimit të mirë që ekziston në mes sistemit prokurorial të Kosovës dhe atit të Shqipërisë, ka vend për thellimin e bashkëpunimit në mënyrë që, siç tha ai, lufta kundër krimit të organizuar, korrupsionit dhe terrorizmit të jetë më efikase. Në anën tjetër, ministri Naqo, pasi ka vlerësuar bashkëpunimin Kosovë-Shqipëri në fushën e sistemit prokurorial, por dhe atit të drejtësisë në përgjithësi, ka thënë se sistemet të drejtësisë të dy vendeve kanë hapësirë për thellimin dhe bashkëpunimit në disa fusha, në veçanti në luftën e përbashkët kundër terrorizmit. Gjatë këtij takimi u bisedua dhe u vlerësua bashkëpunimi dhe koordinimi që ekziston në mes të dy institucioneve të sistemit të drejtësisë dhe sigurisë të qyteteve kufitare të dy vendeve. Ministri Naqo, duke shfrytzuar takimin me ushtruesin e detyrës së krye prokurorit të shtetit, Hoxha i ka bërë këtë ditë fundit ftesë për të vizituar Shqipërinë, siç tha ai, për vazhdimin e komunikimit me qëllim të thellimit të bashkëpunimit në mes të dy vendeve në fushat e sistemit të drejtësisë. Forca e sigurisë së Kosovës është shprehur e gatshme të dërgojë trupat e veta të shpëtimit në Shqipëri për të ndihmuar shtetin fqin në përballjen e situatës emergjente të vërshimeve. Forca e sigurisë së Kosovës është shprehur e gatshme të dërgojë trupat e veta të shpëtimit në Shqipëri për të ndihmuar shtetin fqin në përballjen e situatës emergjente të vërshime. Pjesë të jugut të Shqipërisë janë përfshirë nga një val vërshimes si pasojë motit të ligj që ka mbretëruar ditëve të fundit. Zëvendësi I Ministrisë së Forcës së Sigurisë së Kosovës, Ibrahim Shala, tha për kallzo.com se kjo ministri ka dërguar një shkresë zyrtare Ministrisë së Mbrojtjes së Shqipërisë dhe janë në pritje të një përgjigje. Ne nuk kemi ndonjë kërkesë zyrtare për ndihmë apo diçka të tillë nga Shqipëria. FSK-ja ka dërguar një letër gatishmërie të Ministria e Mbrojtjes atje dhe nuk ka ende përgjigje. Kjo nën kupton se ne kemi treguar gatishmërinë. Ata nuk na kanë kthyer ndonjë përgjigje përveç një falënderimi, u shpreh zëdhënësi Shala. Thank you.
Shikues të ndëruar të televizionit Opinion, kështu kemi mbërritur në fund të këtij edicioni informativ. Ju faleminderit për vëmendje, bashkë mirëpafshim në edicionet e radhës. Natën e mirë.